Shëndetje miq, mirë se vini në programin People. Një tjetër takim i radhës që do të kemi bashkë, do të ndalemi në fakt në një sër temash edhe ngjarjesh që kanë patur ditën e sotme, por dhe kanë marrë vëmendje në këto 24 orë. Ju uroj një pasdite të mbarë që të gjithëve, por në këto 2 orë program do kemi mundësi që të ndalemi. E para do të jetë tema e cila sjell statistikat. Statistikat e vetvrasjes në botë. 700.000 është numri i tyre në lidhje me 2019-ën, po edhe në vitet e tjera të mëparshme të kaluara. Ne duam që të kuptojmë pak këto statistika, si mundet televizioni, media, po ndërkohë edhe qytetarët të reagojnë për të ulur këtë numër, sepse çdo 40 sekonda sipas për llogaritjeve një person i merr jetën vetës. Pra kalojmë në fazë suicidale. Duam që ta diskutojmë pak me të ftuarit tan pikërisht këtë temë, për të kuptuar sepse edhe Shqipëria vazhdon ende që të jetë në një situatë të tillë të vështirë, sa ndikon depresioni masiv. Jemi në një situatë shqetësuese për sa i përket depresionit në vend. Do ta diskutojmë me të ftuarit tan në pjesën e parë, do ja u prezantojmë pas siglës. Ndërkohë që në pjesën e dytë do të ndalemi pak tek 42% që vjen nga censusi. Vajzat të cilat janë vajza edhe gratë të cilat janë në moshën e pjellorisë, ashtu siç edhe kategorizohen, pra fertiliteti i tyre ka mundësi që të jetë në nivele të mbarë për të krijuar familjet, megjithatë shumë zgjedhin që të jenë të mos bëhen nëna. Si do të ndikojë kjo në shoqëri, si do të ndikojë kjo në të ardhmen, si do të ndikojë kjo edhe në raportet sociale mes çifteve të ndryshme? A është kjo një zgjedhje, a është një situatë e vështirë ndoshta për të gjetur partnerin e duhur, apo është edhe një zgjedhje personale e kohës moderne, siç klasifikohet? Shqipëria tashmë është futur në listën e vendeve ku fertiliteti, pavarësisht numrit të lartë edhe grupmoshës së lartë, duket se është në nivele të ulta. Do kemi mundësinë që të diskutojmë edhe në pjesën e tretë me mjekun, i cili ka shpëtuar jetën një 30 vjeçare ku aksidentalisht ka gëlltitur një gjilpër. Ishte një rast që na tërhoi që vëmendje dhe të gjithë qytetarët janë habitur, po operacione të tilla të vështira sjellin edhe raste frymëzues të mjekëve të cilët bëjnë sakrifica të ndryshme çdo ditë, futen në sallë operacione të vështira dhe kemi edhe pacientë të cilët dalin suksesshëm edhe të buzëqeshur në fund. Kështu që do kemi mundësi të diskutojmë për këto ngjarje, do të prekim pak edhe ndeshjen e ditës së sotme, një ndeshje që është e rëndësishme për ligën e kombeve, kështu që qëndroni në People, fillojmë direkt me siglën. Mirë është momenti që të ndalemi pak pikërisht tek sondazhi, vlerat që në fakt sjellin edhe rrisin ndoshta temën e diskutimit për të folur pak për vetvrasjet. Është një temë e cila është shumë delikate, ne duam që ta diskutojmë edhe me të ftuarit tan, por çdo 40 sekonda mi sipas raportit, një person vret veten dhe sot është dita botërore për parandalimin e vetvrasjeve. Rritja e numrit të vetvrasjeve në Shqipëri u atribuohet faktorëve ekonomik, social dhe vetvrasja është një ndër fenomenet më të dhimbshme të shoqërisë. Në Shqipëri vijojmë që të flasim për shifra të larta. Në statistikat në nivel global duket se vlerësohet se 700.000 njerëz vdesin nga vetvrasja në mbar botën, një në çdo 100 vdekje, pra 1.3% gjatë vitit 2019 ishin si pasojë e vetvrasjes. Në shkallë globale numri i vetvrasjeve është 2 herë më i lartë tek meshkujt sesa tek femrat, edhe kjo ishte një element statistik që duam ta prekim. Mbi gjysma, pra 58% e të gjitha vdekjeve nga vetvrasja ndodhin para moshës 50 vjeçare. Dhe ka edhe pika të tjera të cilat do kemi mundësinë që t'i diskutojmë me të ftuarit tan. Arlinda Cerga, profesore asociuar në psikologji, është me ne. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Zylftar Bregu, pedagogu i gazetarisë, mirë se vjen. Mirë se vjen. Kënaqësi. Në fakt janë shifrat të cilat janë goxhat larta, Arlinda. Nuk i kushtojmë kaq shumë rëndësi ndonjëherë, megjithatë ne raportojmë çdo ditë ngjarje të cilat janë të aktualitetit. Vetvrasje, grupmosha që janë lidhen me shifrat nën 50 vjeç. Duhet është shqetësuese në të vërtet? Sa shqetësuese është dhe pse flitet kaq pak për ndërgjegjësinë? Në fakt flitet shumë, por flitet në mënyrë të pandërgjegjshme dhe raportohet në mënyrë të pandërgjegjshme. Do doja që të flitej më shumë për parandalimin, siç po flasim sot, sesa për rastet e vetvrasjeve në një mënyrë e cila shpesh është, siç thash, jo etike. Dhe shkakton dhe rrit numrin e vetvrasjeve akoma më tepër. Duhet të flasim më tepër për shëndetin mendor, sepse parandalimi dhe gjendja e mirë shëndetit mendor sigurisht çonde në uljen e numrit të vetvrasjeve. Është një asocim që lidhet me
shëndetin mendor, sidomos me depresionin. Personat që vuajnë nga depresioni janë shumë predispozuar që të kryejnë vetvrasje. Se shohin si aktin final, domethënë si shpëtimin e përkuptuar pak psikologjinë e dikujt i cili arrin deri në atë pikë. Çka është tepër komplekse. Është tepër komplekse të japësh një përgjigje të tillë dhe kushdo që do ta jap një përgjigje të tillë është pyetja $1 milion, nuk ekziston, sepse është janë probleme sociale, psikologjike, biologjike, gjenetike, të ambientit, të cilat janë ndryshe përgjithkënd. Sigurisht që ka faktorë që janë rreziku, faktor rreziku dhe faktor që bën më të lehtë për të kaluar një periudhë të vështirë, qoftë sociale, psikologjike dhe të tjera. Ndikon dhe ekonomia në këtë rast? Absolutisht, absolutisht. Dhe të dhënat që ju keni zakonisht janë për shtetet që janë me të ardhura të larta dhe të mesme. Si që kemi ndjerë për shumë vëndet nordike të cilat çuditërisht, edhe pse kanë padur të ardhur atë larta, numri i vetëbrasjeve ka qenë e lartë? Absolutisht, absolutisht. Dhe gjithmonë Mediterani ka pasur numra të ullët të vetëbrasjeve. Dhe përsëri tani numrat tanë, numrat të... Vëndet të cilat kanë qenë në pjesën e Mezdeut? Mezdeut, Greqia, Shqipria, kanë një numër... Me gjitha të është një problem te për i madhë në mënyrën se si evidentohen, se si regjistrohen, regjistrat e vetëvrasjeve për edhe për vëndet tona, janë shumë të jo të besushëm. E qartë, e qartë. Bregu, nëse ne kemi nisur programin dhe kemi kaluar një minut, i bie që si pas statistikas, për fatin e keq, të kemi një person që ka kryer vetëvrasjen në botë. Është shumë interesante qasja që ju i bëni nga spektakularizimi i të dhënave, quhet kjo. Unë në fakt mendoj, Shqipëria nuk ka statistikat sakta, po mendoj që ne nuk jemi në të njëjtin trend si vend, falë Zotit, shyqyr Zotit. As këtë vitin e fundit? Nuk mendoj akoma, është një qasje intuitive imja, se ne s'kemi statistika dhe kjo është një turpi atyre që duhet i mbajnë statistikat, por për shkak të qënjes non-stop me informacionin dhe për shkak të punëve që bëjmë të ndryshme angazhimeve, unë mendoj që Shqipëria nuk është falëzotit ende në këto trende që ju përmëndët, por sigurisht jemi në kushtet dhe jemi në rrethanat që rezikojmë të shkojmë shumë shpejt në këto shifra. Qëfar mendojnë opinionin të ndë e bën e qonë shoqërin dherin në këto shifra? Mendoj që... Shumë armë paleje? Jo. Nuk janë armë paleje shkaku kryesor. Mendoj që problemi kryesor i shoqërisë shqiptare është të shkuarit e kësaj shoqërie në të njëjtat rrethana, në të njëjtat zhvillime, në të njëjtat trende me shoqërit perëndimore. Pa e kuptuar, thua? Pa tjetër, sepse si që ne e dim, si që ju e dini, familja shqiptare ka pësuar një tranzicion të math të zhvillimeve të brëndshme. Dhe kjo është një nga habitatet. Familja është një nga habitatet ku vetëvrasja mund të motivohet. Si mund të motivohet? Po, për shkak të problemeve familjare, divorcet, vdekja e njërit prind, konfliktet e brëndshme, dhuna në familje, problemet ekonomike, gjitha këto janë... Dhe shqipësi vetë me shpëtim? Shiko, është... Kjo është një gjithë në fakt që nuk të bëm për shtypje, po shia dhe lajmit aktualitetit. Ne kemi vrasës të cilët më pasë bëjnë vetëvrasja. Kemi njerës të cilët shpëtimin e tyre të vetëm e gjenë pikërisht tek vetëvrasja, që është sigurisht e shqetësuese. Kemi raste të bullizimeve, pra, kur reakon shoqëria edhe... Ka dy rryma, po themi, që e studiojnë vetëvrasjen dhe për mendimin tim shkojnë në të dyja ekstremet. Cilat janë këto dy ekstreme? Një teori që e shef personin që vret veten si njeri unë më të fort, dhe një teori tjetër që e shef personin që vret veten si njeri unë më të dobët. Mendoj që të dyja janë të vërteta. Pra që ka dhe shoqëri që ai që vret veten është... Konsiderohet si njeri shumë i dobët, që nuk ditë përballoi realitetin, për shkak të një barriere, një vështirësie para të cilët ai ndodhet, gjen veten pa fuqishëm dhe... Shkon drejtë dhe ka të tjerë që
e konsiderojnë njeriu që vret veten si njeriu shumë të fortë, i cili përball me që ju përmendët një gjë, një përmendët një rrethant, dikush që ka vrar 2, 3, 4, 5 veta, guxon që të vrasën e vet si një formë ndëshkimi të vetes, si një formë shpëtimi nga gjithë ajo mënzyrë që ka bërë etj. Okay. Mendoj që në Shqipëri, përveç statistikave, mungojnë edhe studimet rreth vetvrasjes, rreth tentativave për vetvrasje, që janë dy sjellje të ndryshme. Në rastin e tentativës për vetvrasje, personi kërkon të apeloj, të zgjoj, të protestoj ndaj shoqërisë. Nuk ka si qëllim primar që të vrasë veten, por e ka si një formë komunikimi. Tentativa për vetvrasje. Po, si një gjen pak si element gjen një formë ekstreme për të historianit i cili pati probleme ose dikush që ka pasur probleme me shtetin dhe hipën në një vinç dhe thotë unë do i hidhem në sot. Këto janë gjërat që nuk duhet të flasim. Pikrisht janë këto gjëra që ne kjo futet te censura pastaj. Këto janë gjërat që nuk duhet flasim, është një qasje diktatoriale. Absolutisht, absolutisht. Ka një mënyrë etike se si raportohen. Jo, shiko, po flas mënyra se si në rastet kur vetvrasjet raportohen, raportohet mënyra se si është kryer një vetvrasje, raportohet emri, vendi, lokacioni, kanë treguar që rrit me 30% dhe flas për studime që janë kryer me 30% numrin e vetvrasjeve. Dakor, prandaj dhe ne si specialistë të shëndetit mendor themi duhet të flasim për parandalimin, duhet të flasim për shëndetin e mirë mendor, duhet të flasim për integrimin. Si ndikon atëherë ky raportim i lajmit, pra për ta kuptuar, si ndikon me që thua që nuk është e rëndësishme për ta përmendur këtë? Në qoftë se raportohen, nuk di përveç Indis dhe Shqipërisë që raportohen në një mënyrë makabër vetvrasjet. Vetvrasjet në Shqipëri dhe në Indi, betohem nuk kam parë asnjë shtet tjetër që të raportojë në një mënyrë të tillë. Nuk e di pse është kaq interesante të lajmërosh, është si të shikosh, si të lajmërosh se sa veta kanë vdekur nga kanceri. Në lajmet të thuash kaq veta vuajtën, vdish në këtë spital, vuajti në këtë mënyrë, është absolutisht nuk ndihmon personat që vuajn nga mendimet vetvrasëse në këtë mënyrë. Si mund ndihmojmë? Mund ndihmojmë në disa mënyra, është me anë të trajnimit gazetarve e para dhe studimeve, sigurisht jam shumë dakord, ne sapo kemi filluar një studim tepër të madh në për vetvrasjet dhe për parandalimin e vetvrasjeve në Shqipëri që do të zgjas rreth 4 vjet. Dhe sapo kemi përfunduar një studim tjetër për shëndetin mendor në vendin e punës, që është shumë i rëndësishme, njësoj si shëndeti mendor në komunitet. Se edhe shqetësimet në vendin e punës mund të ndizin në vrasje? Absolutisht, absolutisht. Si thash, është shumë komplekse. Është ka të bëjë me identifikimin e shenjave. Një realitet shqiptar, se dhe kjo mbetet për të diskutuar. Është ky një realitet shqiptar apo është një realitet i huaj që ne sjellim edhe e vendosim këtu tek ne? Absolutisht. Vetvrasjet kanë ekzistuar shumë. Jo, e kam fjalën në realitet që nga vendi i punës dikush të shkojë dhe të kryejë edhe vetvrasje. Jo, nga vendi i punës. Janë streset që krijohen në punë. Po, në këtë aspekt kam edhe unë. Ose streset që janë krijuar në familje, po ti sjell në vendin e punës dhe në qoftë me kë ke kontakt, ke kontakt me kolegët e tu, në qoftë nuk ke kontakt me mjekun e familjes, sepse është mjeku i familjes që duhet të diagnostikoj, ke komunitetin, ke policët, ke drejtuesit fetar që janë shumë... Po, ne kemi parë edhe policë të cilët nuk kanë qenë aq mbështetës në raste. Pikërisht, prandaj duhet trajnimi, prandaj duhet trajnimi i shëndetit mendor, mungon trajnimi i shëndetit mendor në urgjencë. Personat që bëjnë, kryejnë ose tentativa për vetvrasje, ose të lëndojnë veten, që si shta edhe profesori janë dy sjellje të ndryshme. Dhe këto nuk, kur paraqiten në urgjenca, personeli nuk është i trajnuar. Nuk është i trajnuar për t'i diagnostikoj dhe se si ti... Dekor, pregup sa. Së pari, në më thënë, unë pavarësisht të kritikave që kam për median, jam gazetar 20 ca vjetë, jam kundër këtyre teorive që media s'duhet të raportoj, se media është e keqja, media kishu dhe media ashtu. Sigurisht që vetvrasja, nëse bëhet një fenomen, media nuk është mangë dot,
vetvrasja nëse prek klasat caktuara të shoqërisë, media nuk është mangë dot. Të them vërtetën, kemi qenë në diskutim nëse duhet ta bënim këtë temë apo jo. Pra, sepse normalisht ka edhe katër pikë pyetje veta, pra duhet të bëhet si temë dhe të flasim për vetvrasjen si fenomen apo unë nuk e unë po të isha në diskutimin tuaj, nuk do isha pro trajtimit të kësaj teme. Mënyra se si duhet të trajtohet, hajde ta diskutojmë. Hajde diskutojmë, patjetër. Por jam pro trajtimit sepse nuk mundet ne ta zgjidhim një çështje duke e ignoruar atë. Duke e ignoruar. Sigurisht që media në raportimin e vetvrasjeve. Pra ti besoj që duke e lënë aty është si të lësh plurin poshtë tapetit. Ajo është të kënaqesh me veten, formalisht ti je korrekt, por në fakt problemi është aty. Sigurisht që media në specialistët të merren me këtë gjë, jo, dikush nuk është specializuar. Sigurisht që media duhet të raportojë dhënia e disa detajeve, e disa rrethanave, e disa praktikave, mund të shmanget, duhet të shmanget, sepse sipas studimeve, shoqërit të caktuara mund t'i parandalojnë vetvrasjet duke ju hequr mundësit sa më të lehta atyre që e tentojnë vetvrasje. Për shembull, deri në një kohë të caktuar në Shqipëri, ai që ne e quajmë në jargonin e përditshëm bari miut, gjendej rëndom në çdo farmaci, në çdo farmaci bujqësore, etj., derisa, sepse ne nuk historia nuk nis sot, këtu ka pas kurba më të mëdhaja të vetvrasjes dhe ka pas raste tragjike të vetvrasjes. Kanë qenë dy motra në një rast, kanë qenë dy një çift në një rast tjetër. Pra kemi pas kurba dhe raste. Në fshatin e kështu që heqja e disa mundësive, shmangja, largimi e disa mundësive që e bëjnë të lehtë për personin që ka dëshirë të vrasë veten për ta vrarë veten, qoftë edhe shmangja e përkohshme se mund t'i ndryshojë mendjen atij, kjo është një nga format që shoqërit përpiqen. Çfarë funksionon atë? Po e diskutoj. Ne ende se çfarë nuk funksionon këtu tek ne? Jo, çfarë nuk funksionon që për të ulur këtë numrin e vetvrasjeve? Se dhe kjo tani ka funksionuar, janë ulur, është ulur globalisht, siç tha profesori, për shembull ulja e pesticideve. Kur këto janë ilegale për të bler, ka treguar që është ulur numri i vetvrasjeve. Dhe është e vërtetuar, evidentuar. Fushatat e shëndetit publik për shëndetin mendor sigurisht që tregojnë që ka ulje të vetvrasjeve, domethënë nuk është diçka që është e pa edhe në Shqipëri, mundur. Ne vetëm në 6 muajt e fundit kemi patur gati në çdo muaj kemi patur 2-3 raste të cilat janë. Po 2-3 raste. Dhe ne po flisnim që brenda kësaj 2-3 raste nuk janë shumë çfarë janë raportuar. Ne nuk e dimë, prandaj thash. Në çfarë nuk është raportuar? Me që ju pyetët. Jo gjithmonë e thon edhe familjarët që është rast. Patjetër. Absolutisht. Dhe kudo në botë, jo vetëm këtu. Pse? Ky është problem. Stigma, është turp. Në disa shtete është ilegale që të kryesh vetvrasje. Pra ndiqesh penalisht në qoftë se mbjeton. Ka mjaft shtete në botë që kanë ilegale. Prandaj stigma është shumë e lartë. Stigma për shëndetin mendor ne dim që është shumë e lartë. Patjetër, po. Por edhe stigma për vetvrasjen normalisht, dhe kur flasim për stigmën për shëndetin mendor, stigma për depresionin që në 70% rasteve personat që kryejnë vetvrasje vuajnë nga depresioni, në qoftë se ata nuk kanë kërkuar ndihmë, kur duhet të kërkonin ndihmë, sigurisht kjo është një mënyrë për të ulur numrin e vetvrasjeve, për të thënë që nuk ka stigmë për të ulur, për të kërkuar ndihmë për depresionin, për ankthin, dhe në momentet kur ju nuk mendoni që është diçka që do të kalojë, përsëri kërkonin ndihmë dhe ka institucione. Më shumë se sa për ta çuar pyetjen deri në fund, më shumë se sa stigma. Unë mendoj, nuk kam studime, po mendoj që familjet, të afërmit, njerëzit, rreth atyre që vrasin veten, e shmangin publikimin e kësaj gjëje, sepse duan të shpëtojnë një procesi administrativo ligjor. Pra, nëse ai e publikon që filani nuk patë një vdekje të natyrshme, po vrau veten, do të futet në një proces administrativo ligjor të tipit që pse vrau veten, a kishte probleme, do i zbulohen plagët sociale brenda familjes, dikush mund ta ketë bërë vrasjen për shkak të presionit psikologjik, fizik, etj. Dhe njerëzit
si është ajo që e keqja mbyllet bashkë me kapakun e varrit, e mbyllin atë histori, thonë inshallah se merr vesh njerëj që u vrau veten, e keqja na ndodhi, por përveç të keqjes të paktën të shmangim këtë procesin administrativo ligjor me strukturat shtetërore. Mund të jetë dhe stigmë, por unë nga përvoja si reporter kam këtë nxitje e vetvrasjeve. Nxitje. Edhe kohët e fundit kemi patur 2-3 raste të cilat ka patur janë akuzuar individ të ndryshëm për shkak edhe të përfshirjes së rrjeteve sociale se kanë qenë nxitës të vetvrasjes së një personi. Pra sot kemi kërcënime nëpërmjet videove, fotove intime, kemi nxitje nëpërmjet mesazheve, pra duke nxitur urrëtie ndaj individit i cili mund të jetë në një situatë të vështirë. Do të thënë, ka situata nga më të ndryshmet. Nuk mendoj që është vetëm një element kaq i thjeshtë. Jo, nuk është kaq i thjeshtë. Ky aspekt që po prekni ju është sigurisht ne jemi mbrapa në këtë pikë, sepse siç ne e dim, shoqëria njerëzore sot po jeton në një realitet virtual, përveç se në një jetë reale, dhe shpesh herë konfliktet që nisen në këtë realitet virtual konkretizohen në një jetë reale. Për shembull, siç keni dëgjuar që për shkak të sharjes në TikTok, pastaj dalin në sheshin Skënderbej, marrin armën edhe kallashin ose edhe pistoletën dhe bëjnë gjëra. Ne jemi mbrapa në këtë pikë, por në diskutimet që janë duke u bërë për kodin e ri penal, që drafti pari i cilit është mbaruar nga një grup pune dhe është në diskutime në strukturat qeveritare, është e parë dhe parashikuar në një nga kodet e penal, kodit, në një nga nenet e kodit penal, kjo që thoni ju, një lloj gjuha urrëties ose nxitja në realitetin virtual, pra në rrjetet sociale. Elida, pse meshkujt më shumë vetvrasje se sa femrat? Sipas statistikave në shkallë globale. Numri i vetvrasjeve është 2 herë më i lartë tek meshkujt. Dhe ndryshon, siç thash, statistikat në vendet e pasura dhe në vendet me ekonomi të ulët dhe të mesme. Në vendet e pasura është mjaft e madhe diferenca, në vendet me ekonomi të mesme dhe të ulët barazohet pak a shumë. Çfarë është interesante është që është një dualitet. Për sa i përket veprimeve vetvrase, është rreth më shumë tek femrat. Veprimet vetvrase që tentativat por edhe tentativat janë më të shumta, por ndahet edhe në jo thjesht tentativa për vetvrasje, ndonjëherë quhet ajo që quhet self harm, kur lëndon veten. Lëndon veten, po. Por meshkujt shpesh kanë mënyrë më drastike, zgjedhin mënyrë më drastike për të kryer veprimin e vetvrasjes. Për shembull, hedhja nga banesa shumë të larta ose varje, do më thëmë janë shumë drastike, nuk duat i përmënd, po bje unë dhe në atë kurtin e përmëndjes. Ndërko, femra zjedhin mënyra që janë më të leta, zakonisht pesticidet, si shpërmënda më parë, që kalojnë, do me thënë, dhe mund shkojnë dhe të shpëtojnë. Pra ka përqindje më të lartë. Në gjithë të kemi parë raste për fatin e... Nuk janë raportuar. Raste shpëtimi, sepse ka thënë që reagimi ka qenë shumë, ka shumë, ka shumë, ka mjaftë. Çfarë nxit atëherë një burr për të kryer vetvrasje? Profesori tha pak që është shoqëria, ndonjëherë shihet si i dobët, ndonjëherë shihet si i fortë. Kjo mund të ndikojë, besoj, për të dyja gjenit. Po në këtë rast, pse është kjo diferenca? Pse burrat më shumë sesa gratë? Siç thash, nuk është ndryshimi. Ndryshimi është burrat marrin ndërmarrin veprime që janë shumë drastike ose ndërmarrin për shembull në Amerikë përdorin armët. Jo, çfarë bën? Çfarë bën? Çfarë nxit? Janë në psikologji. Shëndeti mendor e para, zakonisht, domethënë në 50% është duke thënë që meshkujt çmendën më shumë se jo, absolutisht. Jo, meqë thatë shëndeti mendor. Jo, tash në përgjithësi. Në përgjithësi po. Jo, flas në statistika, pra në statistika thuhet që në shkallë globale numri i vetvrasjeve është më i madh. Pse? Është më të realizuar. Dakord? Domethënë këtu është ndryshimi të realizuara. Nëse dy veta, një mashkull dhe një femër, femra ka mundësi të shpëtojë më shpejt për shkak të mënyrës që ajo zgjedh. Kjo është i vetmi ndryshim. Nuk do të thotë që bëjnë më tepër vetvrasje të kryera janë meshkujt. Këtu është ndryshimi, dhe këtu është ndryshimi në statistika.
Sigurisht ka... Po në shoqëria si ndikon atëherë? Si ndikon shoqëria te këto vajzat të cilat tentojnë të bëjnë dëmtim të vetes? Shiko, kryesoria zakonisht është izolimi social dhe ajo që quhet kur ndjehesh i pashpres, komplet totalisht i pashpres. Është njësoj për meshkujt e për femrat. Sigurisht meshkujt shpesh mbajnë barën ekonomike, kur humbin vende pune, siç tha profesori, kur ka humbje në familje, që humbin një njeri të dashur. Dashuria, mund t'jetë? Edhe këto, dhe përsëri nuk dua ta sensalizoj, sepse kam lexuar tituj Romeo dhe Julieta, do me thënë, ja, është e të mërshme në mënyrën se si ndodhin dhe nuk duhet të ndodhin. Nuk duhet të ndodhin. Kur shikoj ato filma turq dhe indian, do me thënë, që japin fund jetës dhe qajnë pa fund, më duke, do me thënë, absolutisht një mënyrë... Po edhe ato një histori reali afrimzuar, se nuk shikoj filma perëndimor, do me thënë, që të vrasin vetë për dashurin. Si do që tjetë. Do me thënë, janë, është një kulturë, le të themi, është një kulturë e krijuar në mënyrën se si shihet ai fundi jetës, në qo sa jo krijohet ose kthehet në romanticizëm, do me thënë, kjo për mua është jashtëzakonisht e gabuar. Kështu që s'dua të them dikush që ndjehet i pashpres në një moment të vështirë që nuk ka dikë afër dhe nuk ka ndihmën e caktuar, atëherë do shohim vetëm pak bashkë qytetarët çfarë kanë thënë ata në lidhje me vetvrasjen, si e shohin ata, pse ndodhin etj. Dhe e diskutojmë për ndoshta edhe për të mbledhur temën pas pak. Pse ndodhin kaq shumë vetvrasje në Shqipëri? Ka të bëjë me anën psikologjike, edukimin, çdo gjë, nuk e di. Vetvrasja, ekonomia, po edhe sëmundjet, ne nuk i pranojmë sëmundjet mendore të njerëzve. Ne themi o është budallaj, ka ikur nga mendja. Patjetër që rinia, sepse shohin më larg se sa janë mundësitë. Vetvrasjet mund ndodhin si shafash, ka papunësia, ekonomia i dobët, ka të bëjë depresioni. Arsyet janë dhe ekonomike, edhe psikologjike, edhe nga ana e drejtësisë për qirëve të organit të drejtësisë nuk i shkon deri në fund çështjeve. Kur njëri ka një problem, e lejnë aty. Po të bësh një denoncim në polici, e mbyllen më herë. Negojnë shumë gjëra, po mbi të gjitha gjendja ekonomike, stres. Po tjetër? Papunësia. Se ka hyrë droga po vrasin iritetin, nuk kanë punë me shtetin fare. Arsyet? Nuk ka drogë mjaftueshëm qarkullim. Kanë probleme vetën e vetë, kanë stres, ne jetojmë jashtë, nuk kemi asgjë. Nuk e di pse, ka stres ndoshta Shqipëria. Arsyet tjetër, depresion? Të rinjt apo mosha e tretë janë më shumë në depresion dhe që kryejnë aktin e vetvrasjes? Si e keni parë? Të rinjt, ma merë mendje mu, nuk e di se. Nuk jetoj këtu. Por, e di, po shikoj që të rritë këtu po sakatohen, po iken, sa ja shtetit, sa vriten. E Braqa, në fakt, ka pyetur edhe qytetarët për të nësjel pak një panoram, bregu shumë ishte ekonomia, të rinjt, shqetsuese, stresi, nivelli i lartë i stresit, për mundën drogën, në cilën nuk e kishim komentuar. Të habiqme apo jo, apo priteshin si komentë, dhe pse ekonomia ka shumë problem? Është interesante që nëse mbledh, nëse bërë rezultanten e atyre që ka thanë qytetarët, të cilët ishin të rastësishëm, del diçka nga shoshitje e tyre, pra ata rokin paka shumë gjitha shkacit, dhe e thash për batuta të me profesoreshën që meshkujt si duke të shmëndër më shumë se... Por, për t'i dhëmë përgjigje serioze asaj pyetjes tuaj që pse meshkujt, po ta studiosh vetvrasjen, njeriu merë vendimin drastik, pavarësisht nëse është i fort apo i dobët, kryesisht kur e gjen veten të pafuqishëm përballë një mali që i del për para. Dhe ky mali mund tjetë mal padrejtësish, mal paftësish, mal bla bla bla. Pra po ta shifja të njëri nga qytetarët që tha shteti, kur nuk i jep drejtësia një rezultat, dhe një qytetar që gjendet i pafuqishëm përballë malit padrejtësive, thot, më mirë po e mbyll këtë punë, sepse unë jam i pafuqishëm, unë s'kthem dot në shtëpi që të mbaj përgjegjësitë e mia përballë gruas e përballë fëmijëve të mi. Pra, dhe shoqëria nuk është kala, që i varr më shumë se sa më shumë këmborën. Shoqërisë kemi çaj bëjmë, të rregullojmë shtetin, i cili duhet të jetë në krah të qytetarit pambrojtur, në të vendosi drejtësi, të vendosi drejtësi atëre kur duhet të vendosë drejtësi, sepse drejtësi e vonuar është një drejtësi e mohuar, dhe ne e dim gjithë që kemi një dekade gjysëm që drejtësia në Shqipëri nuk po e merë veten, nuk kemi shëndetësi dhe ju e mbani mend se sa veta u hodhën nga kati 3 apo i 4 i sanatoriumit gjatë Covidit, pse u hidheshin ata, se ndjenin veten të
pa shpresë se do të shëroheshin. Dhe sa të vuanin, thanë më mirë, ne të vdesim që të vdesim, më mirë vdesim sot dhe e mbyllim këtë histori. Se u përfolje dhe që ndikon në shëndetin mendor. Pa tjetër shëndetin mendor, pa tjetër ekonomia që thatë ju, një njëri që nuk arrin të siguroj mbijetesën dinjitoze ekonomike, sigurisht e gjenë vetën pa rrugdalje, pa shteg dhe jep drejtim gjësë. Êshtë pak i drejt për drejt edhe drastik bregu, po... Jo, disa gjëra duhet i themi, se pra në keftuar. Faktorët e reziku, dhjet që janë faktorë reziku. Me gjitha të unë do të thosha që në qopë se ke një problem ekonomik, nuk është asë një herë fundi botës. Vetë vrasja është një dhimbja që madhe që lë pas shkatrim të familjeve, ndikim të fëmijët që lihen pas, ndikim ekonomik të për të fort. Nëse do flasë një risot që është 18 vjeç, 15 vjeç, 20 vjeç që ka probleme me depresionin? E kuptojnë gjithmonë dhe më shumë. E kuptojnë. Brezëri, unë kam shumë vite që punoj me shëndetin mendor, dhe ka dhe shikoj, kur flasë them brezëri për mua, do me thënë edhe 30 vjeçarët janë fëmijët e mi, është, do me thënë, ka një rritje të ndërgjegjësimit për shëndetin mendor. Nuk mendoj që faktorët e rezikut që janë aty në qofë se i përmëndim, dhe nuk dua që personat që na dëgjojnë, mendojnë që, po, që nga, okej, që unë, për i vetë vrasja. Një që është mit, që mendoj që shumë e rëndësishme që duhet a themi, është që të pyes është dikë, a ke ndërmend të bësh vetë vrasje. Është një mit që, sidomos, mjekët mendojnë që në qofë se pyes në mjekët e familjes, për shëmbull infermierët, mendojnë që po ta pyesin do të shojnë ndërmend të dikë që të vras vetën. Nuk është e vërtet. Në qofë se pyes një dikë, a ke ndërmend ka shkuar në mbënd që të vrasësh vetën, dhe kjo është në qofë se shfaqe të sjeljes, ju lutën pyetin se mund shpëtoni një jetë. Edhe kjo është më rëndësishme, që të komunikojnë, të flasin dhe të kërkojnë ndihmë. Kërkojnë ndihmë, dhe gjithmonë në fund të diskutimeve të tila, duhet japin pa tjetër ku duhet paraqiten njerëzit që na dëgjojnë, në qofë se ka nevoj për ndihmë. Janë qendrat komunitare të shëndetit mendor, është mjeku i familjes, shkoni tek alo, 116 më duket, dhe kjo pa tjetër në gazetari duhet bëhet kësa herë që flitet për shëndetin mendor, duhet të bëjnë edhe këto njoftime. Ku të kërkohen ndihmë. Ja ku bë, faleminderit shumë, Tërgaqishe, faleminderit shumë.